Situata me COVID-19 në Kosovë vazhdon të mbetet e rëndë dhe me shifra alarmante të të vdekurve çdo ditë. Vetëm të njëjtën Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka konfirmuar 16 raste të vdekjeve me koronavirus. Me rastet e regjistruara në 24 orët e fundit, Kosova regjistron 51 humbje jetësh vetëm në 4 ditët e fundit, teksa totali i vdekjeve me këtë sëmundje ka shkuar në 300. Ndërkohë me 196 raste të reja të infektimit me COVID-19, është shënuar rënje lehtë e numrit të infektuarve nga dita paraprake. Sërisht, më së shumti raste janë regjistruar në Prishtinë. Të njëjtën janë konfirmuar të shëruar dhe 134 persona, me të cilët numri i përgjithshëm i të rikuperuarve shkon në 5480. Nga muaji i shkurt, në Kosovë janë testuar 39278 monstra të dyshimta në virusin SARS-CoV-2, prej të cilave 9688 kanë rezultuar pozitiv. Ndërkohë, aktualisht Kosova numëron 3908 të infektuar aktiv me koronavirus.